Është i qartë e shkruar e zeza mbi të bardhë, ai është koncepti dhe ai është mendimi që Departamenti Amerikan i Shtetit ka për qeverinë shqiptare, një qeveri thellësisht e korruptuar, për Edi Ramës që sigurisht është në krye të piramidës së këtij korrupsioni, sepse ka një paradoks të madh. Edi Rama është i vetmi kryeministër në botë që nuk mban përgjegjësi për ministrat e tij. Por dhe logjikisht nuk mund të kemi një qeveri të korruptuar dhe një kryeministër të ndeshëm, ashtu siç nuk mund të kemi një kryetar bashki si që është Erjon Veliaj të ndeshëm, me gjithë drejtorët të burg të korruptuar, sepse ne e dim shumë mirë se si funksionon situata dhe se si funksionon politika, por mbi të gjitha se si funksionon administrata shtetërore në Shqipëri, ku askush prej varcëve nuk bën asnjë gjë pa urdhrin dhe pa detyrimin e shefit. Në këtë kuptim, raporti i Departamentit të Amerikan të Shtetit ishte mjaft i rënd për politikën shqiptare, për qeverinë shqiptare, por dhe raporti pak kohë më parë për Freedom House për krejt politikën shqiptare. Dëgjoj normal, unë edhe kam shkruar, por zakonisht mundohen, siç e shohim dhe në media, një pjesë e rithemelimit ose dhe ata, po themi, dhe gazetarët e tyre ose dhe mbështetës e tyre mediatik, veshin ato bluzet, lironi liderin e opozitës, por po të shohim në dy raporte, sidomos raportin e Freedom House-it, i cili është një raport më i fortë në fakt. Sigurisht, por është një raport që del dhe për vende të tjera. Për shembull, lexosh raportin e Freedom House-it për liderin e opozitës ruse që vdiq në burg. Po çosh një raport mjaft i ashpër dhe mjaft i egër ndaj qeverisë, ndaj Putinit dhe ndaj Rusisë. Ndërkohë që ky raport i Freedom House-it, i cili do duhet të fliste për shqetësimet e opozitës shqiptare, jo vetëm që nuk e trajton Sali Berishën si lider të opozitës shqiptare, por vetë Sali Berisha dhe vetë grupimin e tij e trajton si një grupim i cili jo vetëm ka marrë peng politikën shqiptare, por është një grupim i cili në të gjitha mënyrat po bën një luftë të pa princip kundër drejtësisë, ndërkohë që e gjithë lëvizja e tyre favorizon qeverinë dhe favorizon Edi Ramën. Pra jo vetëm që nuk e trajtojnë si një shkelje të drejtave të njerëzit, po e trajtojnë krejt në mënyrë të përmbysur, e trajtojnë si problem të politikës shqiptare. Është problemi i cili po mban qeverisën e Edi Ramës dhe siç e thoshte edhe raporti Freedom House-it, është një problem i cili sta ka ardhur dhe ka forcuar edhe më shumë majorancën socialiste. Në fakt, na mirë, nëse ndalojmë tek këto zhvillime se do doja të kalonim përsëri te SPAK-u, por dua të analizojmë pak, duket sikur Ilir Meta është rikthyer fuqishëm politik, po të paktën në median politike, sepse nuk e dim në numrat e tij dhe pse realiteti në fakt thot tjetër gjë, por në anën tjetër do duhet të presim deri në momentin që ka zgjedhjet. Si e gjukoni riaktivizimin e Ilir Metës, del, bën vrap, jep mesazhe sportive, jep mesazhe politike? Këto ditë kam shkruar disa herë për Ilir Metën, por në mënyrë edhe me pak humor do të jepja këtë përgjigje. Ilir Meta në këtë fazë është në fazën të cilën po i provon të gjitha ato aktivitetet që do të zhvillojë brenda burgut. Pra bën ajerimin, bën palestrën, bën shtangën, bën sustat, bën paralelet, bën vrapin, bën muhabetin, llogjen, të gjitha. Pra, po të kesh lexuar dhe po të kesh parë filma, pak a shumë është i gjithë aktiviteti që zhvillon një burgosur në burg, domethënë, kështu që gjykoj që Ilir Meta e ka kuptuar këtë gjë dhe thjesht po përgatitet për këtë situatë. Po në anën tjetër duket na mirë që ka shtuar jashtë mase dozën e sulmeve që quan SPAK të rrollak, se tani mua vjen për të qeshur kur shikoj një gjuhë të tillë. Po edhe un ndaj të dashi përgjigje me humor, sepse Ilir Meta me gjitha që ka artikuluar, sidomos ditët e fundit dhe kohët e fundit, nuk duhet marrë më seriozisht, mendoj un. Ai një herë herës do të na mbushin mendin se është i çmendur, ndërkohë që SPAK-u nuk po heton për çmendurinë e tij, po heton kur ai ka qenë mirë nga mentekokës. Por dhe nëse është shmendur në të vërtet, ky është një lajm i keq për të personalisht, por është një lajm i mirë, do thotë që SPAK-u po i çmend politikanët e korruptuar të tradicionit shqiptar e ende pa i futur brenda në burg, domethënë, kështu që shqiptarët nuk duhet ta kenë të lidhur me fatin me këta njerëz, edhe fatmirësisht nuk është me ajo situata e dikushme, po themi për Efatos Nanos në 95-ën që u fut në burg dhe pastaj doli si hero. Tani po të futesh në burg dhe po të hetoj SPAK-u, nuk të shef me kush si hero, përkundrazit. Të shohin si një politikan të korruptuar i cili e ka mbushur kupon dhe fatmirësisht erdhi kjo ditë që jo vetëm njerëzit e zakonshëm të vënë përpara drejtësisë
në mënyrë të drejtë po themi, por dhe dhe politikanët e korruptuar, gjë që s'ka ndodhur asnjëherë më parë. Por unë mendoj që në shoqërinë shqiptare ka thuajse një konsensus të plotë për atë se çfarë përfaqëson Ilir Meta, qoftë politikisht, por qoftë edhe si familje, qoftë si familje biologjike së bashku me bashortë në tipër dhe si familje politike. Po, këtu do doja të ndaloja pak. Në këtë moment e ka një përplasje midis Metës dhe Kryemadhit. Një zëra që thonë është teatr politik, zëra tjera që thonë që në pushtetin politik gjithkush sakrifikohet dhe zëra tjera që thonë që tashmë Ilir Meta ka kuptuar që si familje ai nuk mund të zjeroj më partinë vetë dhe i duhet kjo lloj forme për të rishpikur veten dhe për të ardhur dhe për të mobilizuar mbështetësit e vet. Vetë si e shikoni, cilat nga këto tre opsione? Nuk mendoj unë që është asnjëra prej tyre, të jemi sinqertë, e gjitha mendoj që është një frikë nga SPAK-u, nga prokuroria e posaçme, sepse siç e dim dhe siç kemi dëgjuar dhe siç jemi në korrent të lajmeve dhe të fakteve, SPAK-u është duke jetuar të dy si çift, Monika Kryemadhin për çështjen e lobimit në Amerikë dhe Ilir Metën për çështjen e Qes Dia, por ata prokuria, siç e kemi parë në raste të tjera, ka filluar të hetojë me metoda të avancuara të FBI-s dhe të strukturave të tjera antikorrupsion, duke vajtur deri tek pasuria dhe tek hetimi pasuror. Kështu që e gjitha mendoj që ata janë në hall dhe janë në krizë të madhe, kështu që janë në momente që të shpëtojnë çfarë mund të shpëtojnë. Pra e gjitha kjo është për të shpëtuar që mund të shpëtohet nga hetimi tyre pasurori SPAK-ut. Fakt, na mirë, në qofë se ndalojmë për sëri në këto zhvillime edhe për të rikëthyre prapë për raportit Freedom House, duke që ka një marveshën në heshtjet politikanve për të sulmuar SPAK-un, duke qënë se e di më mirë se kush do tjetër se çfarë kanë bërë këto 33 vite dhe sa mundësi do të ketë SPAK-u të qëndroj këtit presionin, se po flasim për njerëzit që e kanë drejtuar Shqiprin këto 33 vite dhe janë njerëz me fuqi politike, ekonomike dhe qoftë dhe burime njerëzore. Pa tjetër, lufta është pa princip, është pa moral dhe nuk është në kushtet të barabarta, duhet thënë. Është ajo që thatë ju që e gjithë politika, por fatmirësisht, dhe në momentin në cilin flasim, e para është një lajmë i mirë që të gjitha sondajet që zhvillohen në shërinë shqiptare, nëzjeri një mbështetje ndaj SPAK-ut në përqindje të lartë, në 70-80%. Pra, pozitive është që shoqëria shqiptare mbështet SPAK-ut.